Pavarësisht se ka pasur deklarata të shumta nga mjekë, nga profesorë e institucioneve të ndryshme, për qytetarët të cilët nuk duhet të vazhdojnë të blejnë më qumështin, ato bidonat plastik të cilët shiten në rëndom në rrugë të ndryshme të vendit, jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethe. Sërish është një fenomen që vazhdon, duke mos pasur asnjë lloj sigurie se çfarë ka brenda atyre bidonave, pra nëse ai qumësht i cili ndodhet aty është i sigurt apo jo, nëse ka probleme, nëse ka mikrobe të caktuara apo është i rrezikshëm edhe për jetën në ndonjë rast. Këtë gjë na i thot mjekja Najada Çomo në një intervistë për 7.5, ndërkohë që gazetaria Marsilda ka bërë dhe një vëzhgim dhe ka parë se si është situata në tregjet shqiptare, ku ky, pavarësisht aksioneve të shumta, ngelet një fenomen shqetësues. Tregtimi i produkteve ushqimore si qumështi dhe nën produktet e tij, jashtë kushteve standarde, mbetet ende problematik shqetësuese për vendin tonë. Fenomeni bëhet dhe më alarmant kur vetë qytetarët nuk e kanë problem të konsumojnë këto produkte që janë të ekspozuara ndaj pluhurit, papastërtive dhe temperaturave të larta. Më keq mos ka në Shqipërinë tonë. Po produktet i blini jashtë, qumështin, vezën ose edhe peshkun? E blejmë, po blejmë nga halli. Ku t'i blejmë atë sigurta? Ku shkojnë Gjermani? Si siguroni që i ka të freskët ato? Gjas mjas, ndukur dela ja veza kushe nuk hapet, ashtë e mire, tjetër në helli. Ushqimet i blini qumështin e vezën jashtë? Të këto që tregtohen? Po. Sa të sigurta ju duken? Të sigurta? Mjaftu shumë. Ke besim të shitësi që vjen gjithmonë, se asë në duqan nuk e siguri. Unë mundohem t'i zgjedhë samë shumë, tani në Shqipëri vështirë është o birë. Të presë e kamashë. Nga këtë të gjësilë në... Këta që vjen kështë me makina, në përretet, në përretet. Ne kemi kryuar besim aty, edhe i marim kemi vite. Po këto i marim për fëmijë gjëra si të fresa. Mendoni se këto janë më të freskët? Po kështu themi neve, plakat. Sa të sigur të janë me këto produkte që blini? Sepse ajo në gjallë mund të qëndrojnë në dia. Për një farë kohë, të gjallë. Paka shumë e shovin se sa e freskët është apo sa e ndënjur është. Duket ajo se jo, baner, jo... Marë fshati. Sa të sigur të janë ato? Fshati të janë të sigur të. Po, a nuk keni frikë që trektojnë dhe në rrugë pluhur i rrugës? Siguria? Së të shi gjithë e nejë. Gjatë vëzhgimit të kryer, vjetëre se pavarësisht kontroleve të shumta nga organet kompetente, tregtarja e gjen mënyrën për ta tregtuar. Shefja e shërbimit infektiv, profesoresh Najada Çomo, ngre shqetësimin se konsumi këtyre produkteve është tepër i dëmshëm, deri në rrezikimin e jetës. Njerëzit janë sensibël kashi ushqimeve të pakontrolluara, duke filluar nga ato që tregtohen në rrugë, që janë në kushte jo të mbajtura në mënyrën korrekte. Mos kontrollim do të thotë, mos mbajtje në kushte sterile. Mos tregtimi në kushtet e duhura nga ana fizike, mbajtjes mishit, të qumshit, të nënprodukteve të qumshit, apo dhe ushqimeve të cilat nuk kanë mundësi përpunimi nga ana termike. Pyetja që bëni juve është me vend që a mund të ne të rrezikohemi nga konsumi i produkteve të qumshit apo të djathit që janë të mbajtura në mënyrë jo korrekte. Po, në qoftë se qumshi nuk është i zier, ne mund të infektohemi duke marrë smundje të thjeshta bakteriale ose smundje më të rëndësishme si që është infekcioni nga bruceloza. Nëse djathi apo në produkte dhe tjera tregtohen në kushte normale, ne nuk infektohemi, tregtimi në kushte anormale, që e keni të qartë që është tregtimi në rrugë, tregtimi jo në kushte të frigoriferve, në kushte të banaqeve që kanë kushtin termik për të mbajtur, është moment i rrezikshëm që personi mund të infektohet nga këto lloj produktesh që konsumon. Këto bakterie që kanë këto produkte, sa të rrezikshme janë që të kalojnë në organizmin tonë dhe të na smurin? Në qoftë se ushqimi është i papërpunuar nga ana termike dhe është i tregtuar në kushte jo të mira nga ana fizike, është i rrezikshëm që mund të na infektojë. Dhe pyetja lind rëndom që cili është grupi i popullatës më i rrezikuar për të marrë këto lloj infeksionesh. Sigurisht është popullata më aktive, pra moshat më të reja, që konsumojnë më shumë këto lloj produktesh ushqimore, pa përjashtuar fëmijët e vegjël dhe të moshuarit,
që mund të infektohen nga këto ushqime. Këto janë sëmundjet më të shpeshta që mund të na vijnë nga ushqimet e pakontrolluara. Nga ushqimi i pakontrolluar janë marja e bakterieve të ndryshme, që është salmonella apo shigella. Është marja e sëmundjes së brucelozës, në qofë se baktia që tregtohet është e infektuar, pra e ka kaluar infeksionit dhe ajo tregtohet në kushte jo korekte. Për qënë korekt, normalisht ushqimet që tregtohen duhet jenë të kontroluara. Edhe nëse unë po flasë për brucelozën, flasë në qofë se mishi që tregtohet nuk është i kontroluar nga ana veterinare. Por çdo qoftë, kemi bakterje të thjeshta, kemi viruse të thjeshta, por që në fund fundit mund të japin situata të ndërlikuara, qoftë te fëmijët e vegjël, qoftë të rritur, pra te çdo lloj grup moshe. Dhe sigurisht ajo që është shumë e rëndësishme është përpunimi nga ana termike, pra zjerja ngroja që të eliminohet pjesa e viruseve dhe e bakterieve që mund të ndodhet në këto lloj ushqimesh. A mund të ndodhë që nga këto sëmundjet mund të kemi edhe një fund fatale? Pa diskutimi që mund të kemi, sidomos në moshat e vogla, ose mund të ndodhë që situatat rëndohet në persona që kanë sëmundje kronike. Pa një njëri që ka një apo dy sëmundje kronike, një infekcion që quhet infekcion i zakonshëm, mund të precipitoj, pra të ta evoluoj situatën shëndetësore edhe në fatalitet. Pra një infekcion i zakonshëm mund të kaloj letë, dhe një infekcion i zakonshëm mund bëhet dhe shkak që personi të përfundoj në exitus letalis, pra në vdekje. A kemi pasur në raste të tilla në Shqipëri të regjistruara? Patjetër që po. Dhe më thënë, po të flasim ne për infekcione nga salmonella, nga shigella, nga infekcione virale, naturisht që pjesa më e madhe ka kaluar mirë, pa probleme, por në vite, nuk po them në ditë apo në muaj, por në vite, pa diskutim që ka edhe vdekje nga infekcionet e marra nëpërmjet ushqimit apo ujit të kontaminuar nga bakterie apo viruse të ndryshme, ka edhe situata fatale. A kemi simptoma që mund të vihet edhe tek individi që është prekur nga këto infeksione apo të sëmundje? Naturisht që simptomat më të para janë ato që quhen çrregullime të aparatit tretës, që janë të përzjera, eliminimi masë ushqimore, është frekuenca e shtuar e ashites, pra diareja, që janë sinjalet e para që ke një çrregullim më të tipit të infeksios. Bashkuar edhe me temperaturën, janë tre elementet kryesorë që ne flasim që mund të kemi me një infeksion me natyrë bakteriale ose me natyrë virale që nuk duhet anashkaluar, por duhet bërë sa më parë vizita mjekësore. Falenderoj shumë për të gjitha informacionet që na dhatë për shikuesit e 7.5-s. Faleminderit juve për ftesën që më bët dhe kënaqësi që të marr pjesë në emisionin juaj i mëngjesit. Faleminderit. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.